Kjo është një video që po shkon virale dhe disa njerëz nuk po e din se çfarë po ndodh. Kjo vajza e vogël që po e shihni këtu është abuzuar nga prindërit e saj shumë të këqij. Ata e kanë trajtuar në mënyrën më të keqe ku pastaj e kanë dërguar në jetimore. Më pas këtë vajzën e vogël e ka marrë një familje tjetër dhe tani ajo po jeton në lumtur tek familja e re. Mirë, po shikoni se sa e tmerruar është vajza e vogël. Vetëm një Zot e din se çfarë ka përjetuar dhe çfarë ka parë me sy. Çfarë mendoni ju, a meritojnë ata prindër një